fără garanție, ce nu-i miscă în albel, dai fest, dai desigur. Alutori për fest în albel? Jo. Unë do të tosha, dhe jo, unë për ka historion shumë të lanë se unë, që thonë që Skënderbeu luftoi për të mbrojtur lirin, për të krijuar shtetin shqiptar, shtetin mesetar shqiptar. E thot këtë edhe Pater Gjergjfishtër, që ishte një klerik i lartë katolik. Ka shumë klerik tjerë katolik, që thonë që Skënderbeu ishte në kalorës i krishterimit. Por, thot Gjergjfishtër, jo, thot, së shërë tërë, a ishte kalorës i liris, thot, sepse po ti ishte thjesht, feja, besimi fetar, që e shtyru Skënderbeu të ndrej flamurin e kryegritjes, atëhere, si shkribohet që ky Skënderbeu lindi ortodox, i krishter ortodox, një 20 vjetë që i tirë, u bë musliman për 20 vjetë të tjerë, dhe në fund të jetës tij, 20 vjetë të fundit, përfundoi si katolik. Si është e mundur të thjeshta që Skënderbeu luftoi jo vetëm kundër sultanit, por luftoi edhe kundër fuqive katolike, siç ishte Republika e Venecias, luftoi edhe kundër princëve shqiptar katolik, siç ishin dukagjimët në një moment caktuar kur u larguan apo jo prej tij. Pra nuk ishte motivi vetar, po ishte motivi, ishte projekti i tij shtetëror që kishte në kokë dhe në funksion të tij, ai ka bërë edhe aliancën dhe luftrat e tij. E thot vetë Skënderbeu, dhe këtu për ndyrë, se dhe të vëndë dhe kolegët dhe ruen, e thot Skënderbeu një letër që i shkruan një princ italian, Giovanni Orsini të Otrantos, në jugë Italis, si që dini Skënderbeu, shkoj në ndim të mbretit të Napolit në vitin 1461 për të ambiguar nga rebetet, nga feudalet rebet, që ishin lidhur me mbretin e Francës. Dhe një nga këta feudal rebet që ishte ky Orsini që u tha, që i shkruar një letër Skënderbeu dhe i thot, kot që vjeni, i thot në Itali, se do mundesh, i thot, e pare punës. E dyta, i thot, që të keqe e keti nga ne që jemi lidhur me mbretin e Francës. Mbreti Francës është më katolik se mbreti i Napolit, kështu që bëu me ne, bëu me mbretin e Francës. Dhe Skënderbeu i përgjigjet me gjuhën e tij, edhe me ironi, edhe me cinizëm një çik, por edhe me arrogancë shqiptare. I thot, shiko, unë do vi, thot, në Itali, dhe ke për ta parë që do ju mund. Do ju mund, i thot, ashtu si që ka mundur para arsi i në piruaj e pirit, shumë shekuj më përpara, e para, gjë që të regonë që kishtë edhe një ndërgjegje komptare, se mërdo, një vendije komptare që bazohet në njohjen e mirë të historisë së vëndit ti. Dhe e dyta i thot, unë thot, ndihmoj në mbretin e Napolit, jo sepse është më pak i krishterë se sa mbreti i Francës, sepse të gjithë ne të krishterët, nga momenti që parëzojmë një një lojë të krishterë, nuk kam më shumë të krishterë, më pak të krishterë, një logikë shumë e fortë. Por, thot, unë ndihmoj mbretin e Napolit, sepse mbretin Napolit lufton bashkë me mua kundër turqëve, kurse ju luftoni kundër mbretit të Napolit dhe nuk më ndihmoni kundër turqëve. Pra, edhe në çështjen e fesë, Skënderbeu kishte një qasje laike, ajo që i vlen interesit dhe projektit ti, të mbrojtjes, të krimit dhe mbrojtjes qëtit shqiptar, për mua është e mirë. Ajo që nuk i shërben, qoftë edhe vetë papa i Romës, për mua është e keqe. Dhe kjo konsekuencë, dhe kjo qëndrim, do të thosha, qëndrojnë edhe sot në themeljet e shtetit shqiptar, apo jo. Në themelit e shtetit qipar, mesajet, cilër janë mesajet e Skënderbeu, që nda një armiku, nda një pushtuci, duhet luftuar dhe duhet sakrifikuar e pare punës, nuk duhet bashkëpunuar. Dhe këtu këthemi ke data e nesër, me anse. Duhet luftuar, jo duhet bashkëpunuar. Mesajet i parë. Dhe dyta, që ndarje fetare, krajnore, janë kretë sekundare për parë të limit të malë. Skënderbeu ishte nga Dibra për mendimin tim,
ai u lidh me të gjithë krerët shqiptarë, jo vetëm me muzatët me aramit, po u lidh me Pashën, me Topijaj, me Zaharijaj, me Gropaj, dhe u lidh edhe me zelebishët e Dirokastrës e Çamërisë. Ka dokumentat të reja që ka dalë që tregojnë që ai bëri të pamundurën për t'u kthyer zelebishëve territoret e tyre që ishin kushtuar ndërkohë nga turqit. Tu ne përfundoj, uroj nga gjithë zemra festa, punë të mbarë, shëndet e lumturisë.